E, pe lajmin, Vučići po të thotë që do njerëz tu të afër tina pi kallzojnë. Ka thonë dosti ruj Po jo. cigarin ti n'zamë. Jo. Kqyre, Bosh, bishë nga kishe rëzhësh. Elvir, si t'ja këtu, kqyrja. Aleksandr Vučići pretendon, kemi njerëzit tonë në rrethin e Kurtit dhe i kemi marrë agjendën e tij për bisedën me presidentin francez. Aleksandr Vučići. Kanë po të shkon menja ty. Unë s'di vallo, ja, ka thonë unë të kum kallzu më ti për do kështu a dim, po jo me shku deri në këto nivele. Vitan, Ah, Besniku, cili Besnik? Beslimi. Besnik Bislimi jam? Po. Ja, s'besoj, ja, s'besoj, ja, s'besoj, s'besoj si Besnik Bislimi me Vučićin. Gjelali? Ja, qëre, Lali po rrinë shumë në veri janë ena, a din mujnë ma të Po rrugën e rakia, me najmirë shpo jonë. Po që ta po thomë mos e ka shqit në informacion. Nuk besoj, kështu po, kozaj dyshim, te, ke po kur i pat bo atër frizurën alë, kështu, a din. O bre, Funksional. po që ta bre kom, plus po rrinë të ndesha taktikale. Ja, sa I për që tanë, vesh edhe diçka, ka dalë, për të këshyrim detajet.